Gjyqtari i apelit Shkëlqim Miri do të qëndrojë në burg deri në fund të hetimeve. Të vendosi sot gjykata e krimeve të rënda duke pranuar kërkesën e prokurorisë arrest me burg ndaj gjyqtarit Miri. Seanca është zhvilluar me dyert të mbyllura, por mësohet se ajo është shoqëruar me debatet forta mes palës mbrojtëse, prokurorëve dhe gjyqtarëve. Akuza pretendon se ka pamje filmike të një takimi në Fushkruj mes të afërmit të Gentian Dodës dhe kushëririt të gjyqtarit, ku bëhet dhënia e eurove. Gjithashtu prokurorët thanë se kanë tabulate telefonike që tregojnë lidhjen mes të dënuarit për vrasje dhe gjyqtarit të apelit, ndërsa avokati gjyqtarit Miri Ardian Visha deklaroi se prokuroria duhet vërtetojë burimin e saktë të parave. Sipas tij, qindra milion lekë të gjetura në shtëpi, gjyqtari i kishte kursime si dhe para të mbledhura nga familjarët për një vizitë mjekësore që do të bëjë në Gjermani. Po është detyrë prokurorisë provoj natyrën kriminale të parave të gjetura, por më tepër të lidh këto para apo pjesë të tyre me veprën që i atribohet konkretisht. Ky gjyqtar ka 25 vjet që punon me një rrogë të konsiderueshme, bashkëshorti i tij ka një rrogë konsiderueshme, ka një problematikë madhore shëndetësore, është ekzaminuar në mars dhe konkretisht në ditët që është pikrisht pretenduar marrja e shumës lekëve nga të afërm, jo shumë të gjakut të tij, është pretenduar pikrisht në fund të majit. Në fund majit ky gjyqtar ka vajtë në Gjermani dhe është konfirmuar ekzaminimi i bërë nga Spitali Amerikan me tumor në kokë. Dhe kjo gjendje shëndetësore natyrisht ka edhe nevojën e një ndërhyrje kirurgjikale. Shkëlqim Miri u prangos 2 ditë më parë gjatë operacionit koduar vrasja e dytë. Ai ishte në hetim nga prokuroria e krimeve të rënda për të paktën 6 muaj. Gjyqtari dyshohet se ka marrë një shumë parash, 20.000 euro për të favorizuar një të dënuar për vrasje të quajtur Gentian Doda. Këtij të fundit ju ndryshua akuza nga vrasje me dashje në plagosje të rënd me dashje dhe kalon qelim pa kohë më parë. Pas hetimeve dhe përgjimeve, prokuroria krijoi bindjen se këtë shumë parash gjyqtari e kishte përfituar pasi kishte dhënë vendimin në favor të dënuarit. Organi akuzës kërkoi leje nga gjykata për kontroll banese në shtëpinë e Shkëlqim Mirit, ku dhe u gjetën në total rreth 340 milion lekë. Mbi gjyqtarin e apelit rëndon akuza e korrupsionit aktiv dhe pasiv, si funksionari i lartë i institucionit të drejtësisë.